Policia e Durrësit mori dje informacionin se një 15 vjeçar ish marrë me forcë nga disa persona të tjerë. Si rezultati ndërhyrjes së menjëhershme, pas marrjes së njoftimit, shërbimet e policisë kanë lokalizuar automjetin me të cilin 4 shtetas kish marrë peng pa dëshirën e tij një 15 vjeçar. Në vijim të hetimeve procedurale për këtë rast, mësohet se është ndaluar shtetasimi iniciale DS 21 vjeç, TG 16 vjeç, si dhe u referuar materialet në prokurori ku nisi procedimi penal në gjendje të lirë. Për shtetasit me inicialet KS 25 vjeç, S 16 vjeç, banues të Durrës, në cilësinë e provës materiale u sekuestruan automjeti tip Fiat i përdorur nga këta shtetas, një përforcues grushti dhe një shkop truri. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprimet të mëtejshme.